Të shtunëmarë mëzjarë janë dëgjuar në orët e parë të sajtës në një lokal në fshatin Bërdis të Shkodrës. Një policia shkodrës identifikoi dhe shpallë një kërkim autorin të shtënave, ku mbeti plak gocëre dhe një person. Disa persona pasi konflikti, motivet e secilit nuk dihen ende, janë përplasur fizikisht me njëri tjetrin, e si pasojë ka mbeti plak gocër FF 34 vjeç. Më pas kur kanë dalë nga lokali ky grup, identiteti i antarëve të tij nuk është bërë ende i ditur. Kanë thyer xhamat e parë të dy mjeteve të cilët ndodheshin në parkingun e lokalit. Njëri nga personat 32 vjeçari me iniciale AK ka çeluar me armë zjarri pistolet Nair dhe është larguar me pas së bashku me grupin dhe automjetet e tyre. Policia ka nisur hetimet për zbardhjen e plotë të ngjarjes dhe arrestimin e personave të përfshirë në konflikt.